Ish kryeministri Berisha zbulon në një intervistë për TV Klan se presidenti Meta gjendet nën presionin e qeverisë të Shqipërisë dhe asajt greke për shkak se po pengon një marrëveshje anti-shqiptare. Ai thotë se Tirana është ndëruar në vasalet e Athinës. Jep dorëheqjen ministri i jashtëm grek Nikos Kocias, ai deklaroi largimin nga qeveria për shkak të përplasjeve me ministrin e mbrojtjes Panos Kamenos mbi marrëveshjen e Prespës dhe akuzave të tij se u ka shërbyer projekteve të Fondacionit Soros. Mjekët e qendrave shëndetësore denoncojnë presionin që kanë për të realizuar numrin e kontrolleve të check-upit. Emisioni investigativ Stop zbuloi ndryshimin që është bërë kontratës, ku parashikohet gjobitja e mjekëve nëse nuk kapin normën. Shqipëria një përmirësim në indeksin e konkurrueshmërisë globale. Vlerësime pozitive ka marrë reforma në administratën publike dhe ajo e pronës, por në rënje është indeksi i krimit të organizuar dhe pavarësisë së gjyqësorit. Edhe problemet në akset rrugore kombëtare mund të denoncohen përmes një aplikacioni digjital të Ministrisë së Infrastrukturës, ndërsa rrugët që do të bëhen me pagesë në të ardhmen do të administrohen nga një kompani shtetërore. Durrësi dhe Vlora mbajnë rekordin negativ për dhunën ndaj grave. Numrin më të ulët e kanë Dibra dhe Kuksi, por shoqatat për mbrojtjen e të drejtave të grave thonë se mjaft gra refuzojnë ende të denoncojnë rastet e dhunës. I përshëndes të gjithë, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni i lajmeve të orës 15:30. Ish kryeministri Sali Berisha zbulon në një intervistë për televizionin Klan se në negociatat e zhvilluara për kufirin detar me Greqinë, pala greke u ka kërkuar autoriteteve shqiptare të mos njohin vendimin e gjykatës kushtetuese. Berisha thotë se po shkohet drejt një zgjidhje politike të kërkuar nga Athina për shkak se Tirana është kthyer në vasalet të saj dhe se presidenti Meta është vënë nën akuzë pikërisht se nuk po lejon një marrëveshje anti-shqiptare. Ish kryeministri Sali Berisha flet me shqetësim se po shkohet drejt një zgjidhje politike dhe as pak tekniko-juridike lidhur me marrëveshjen e kufirit detar mes Shqipërisë dhe Greqisë. Shqipëria humbet të pakten 1300 km2 det. Humbet të gjithë pjesën e rezervave të trilionave të naftës dhe të gazit të njohura tashmë botërisht. Pala greke është ofruar të bëjmë zgjidhje politike dhe jo tekniko-juridike. Greqia kalon nga 6 në 12 milje. Për ish kryeministrin kushti i vënë nga Athina zyrtare për mosnjohjen e vendimit të gjykatës kushtetuese e bën marrëveshjen antikushtetuese. Çdo negocim i bazuar në mosnjohjen e vendimit gjykatës kushtetuese është fund e krye antikushtetues. Reagimin që solli në Tiranë Athinë deklarata e presidentit Meta se në kushtet e mos funksionimit të gjykatës kushtetuese do të ishte udhës që kjo marrëveshje të shtyhej, Berisha e sheh si një padi që palët po i bëjnë kreu të shtetit. Kjo përbën një padi që qeveria antishqiptare i bën institucionit të kreu të shtetit të Shqipërisë për qëndrimet e tij kushtetuese. Dozën e kritikave se kursen edhe kur pyetet për marrëdhëniet mes Tiranës dhe Athinës zyrtare në qeverisjen e Edi Ramës. Janë marrëdhënie vasaliteti të turpshëm, të cilat nuk mund të kenë as perspektivë dhe as të ardhshme. Të plot intervistën e ish kryeministrit Berisha do të keni mundësi ta ndiqni në fund të këtij edicioni informativ ku ai flet edhe për zhvillimet aktuale politike, ndërkohë eci më tej për plasjet për marrëveshjen me Maqedoninë kanë çuar në dorëheqjen e papritur ministrit të jashtëm grek Nikos Kocias. Shefi i diplomacisë greke vendosi të lërë detyrën pas akuzave nga ministri i mbrojtjes Panos Kamenos se i ka shërbyer projekteve të Soros. Ndërkohë është ende herët për thënë nëse largimi i Kocias do të ndikojë në marrëveshjen me Shqipërinë, por duhet theksuar se ai ka pasur një rol të rëndësishëm në negociata. Me një vendim të beft, ministri grek i punëve të jashtme Nikos Kocias i paraqiti dorëheqjen kryeministrit Aleksis Tsipras. Dorëheqja e kryediplomatit grek vjen vetëm një ditë pas përplasjes së fortë që ai pati me ministrin e mbrojtjes Panos Kamenos. Kathimerini shkruan se Kamenos e akuzoi Kociasin se ka abuzuar me fondet publike dhe se është një njeri i afërt me George Soros. Po ashtu ministri i mbrojtjes kishte shprehur rezerva për marrëveshjen e Prespës e firmosur më 17 qershor. Sipas Kamenosit, ky pakt duhet të ishte mbyllur pas zgjedhjeve. Kocias nga ana tjetër mësohet se ka akuzuar ministrin Kamenos se po ndërhyn në punët e Ministrisë së Jashtme.
Por ajo që shtyu kryet diplomatin grek të zbres nga treni i qeverisë është pozicioni i kryeministrit Aleksis Tsipras, i cili sipas tij kishte qëndruar tehet i tërhequr në këtë përplasje. Nikos Kocias ishte një prej ministrave më të vlerësuar të qeverisë greke, i angazhuar në disa fronte të rëndësishme si marrëveshja për emrin me Maqedoninë dhe dialogu i mbetur aktualisht pezull me Shqipërinë. Mbetet në burg Recep Raja, djali i deputetit socialist Raman Raja, i cili akuzohet për përndjekje të Gjisiela Malokut. Gjykata e apelit ka lënë, ndërkohë ka refuzuar kërkesën e avokatit për lirimin e 24 vjeçarit, ndërkohë që Gjisiela Maloku ka kërcënuar mediat për padi për shpifje. As dëshmia e Gjisiela Malokut se është vetdjegur me cigare dhe as kjo foto e saj duke shkëmbyer puthje me Recepin jashtë hotelit Boçi në Fushkruj nuk e bindën gjykatën e apelit të pranojë kërkesën e avokatit për lirimin e djalit të deputetit. Kur qytetarja vjen para jush edhe sot dhe deklaron që nuk janë të vërteta ato që kam thënë, qytetari nuk mund të rrijë në burg. Kjo është ligji. Të kërkon ligji, absolutisht në diktatin politikës dhe të medias, e cila realisht e shtrembron faktin. Recep Raja e arrestuar për dhunë ndaj ish të dashurës së tij, edhe pse ka kërkuar liri në gjykatën e apelit, nuk ka preferuar të ballafaqohet me togat e zeza. Mungesa e 24 vjeçarit në sallë nuk e pengoi Gjisielën të jepte mbështetje jashtë dyerve të gjykatës. Për ta mbështetur dhe për të treguar të vërtetën siç është, atë që kanë thënë në media për ta thënë dhe në gjykatë. Kam kontaktuar me të, kemi marrëdhënie shumë të mira me njëri tjetrin. Për avokatin e 24 vjeçarit, dëshmit ku Gjisiela mohon të jetë dhunuar janë një provë që gjykata nuk i ka rrëzuar. Është shumë e vërtetë që Gjisiela ka bërë 3 deklarime sikur qëndron vepra dhe 3 më pas, në të cilët i mohon, madje dhe thotë e tërheq. Dhe kemi një qëndrim pa barabartë, që nëse një person mohon gjithçka që ka thënë më përpara, duhet merret përgjegjësi penale për veprën që ka kryer. Veç opozitës, Gjisiela Maloku akuzon edhe mediat se kanë shpifur ndaj saj, duke kërcënuar se çdo të pavërtet do ta çojnë në prokurori. Tani mediave ju kërkoj të më dhini like se jeni filluar, keni marrë detajet më të vogla të mjat. Një media që do merret tani e mbrapa mjetën time personale, unë do ta çoj në prokurori. Recep Raja mbahet në burg prej 30 shtatorit të këtij viti, pasi prokuroria akuzon për dhunën e ushtruar ndaj ish të dashurës së tij Gjisiela Malokut. Ish drejtori i policisë bashkiake, Florenco Hoxha, ka pranuar para prokurorëve të krimeve të rënda se ka qenë pikërisht ai që ka filmuar fshehurazi Fredi Alizotin. Ndërkohë në pyetje është marrë edhe drejtori i policisë së Fierit, i cili ka qëndruar versionit se ka qenë pikërisht ai që ka shoqëruar Fredi Alizotin në prokurori. Florenco Hoxha ka qenë i përpik me orarin duke hyrë në derën e prokurorisë në orën 9:30 të mëngjesit për t'u pyetur në lidhje me videon e Fredi Alizotit, ku ai përmend kreun e policisë së shtetit Ardi Veliu dhe deputetin Taulan Balla. Ish kreu i policisë bashkiake ka pranuar para hetuesve se ai ka xhiruar Alizotin me anë të një ore të cilën e ka dorëzuar në prokurori. Hoxha ka sqaruar se e kishte regjistruar bisedën pasi Alizoti po e provokonte dhe kishte dyshime se po e xhironte. Fredi Alizoti e ka identifikuar si personi i cili dyshohet se ka xhiruar videon ku ai shprehet se ishte sjellë në Tiranë nga drejtori i policisë së shtetit Ardi Veliu, por në dalje nga prokuroria e krimeve të rënda ku u pyet për 3 orë, Florenco Hoxha nuk ka komentuar seancën e marrjes në pyetje, por as dëshminë e Alizotit. Burime nga prokuroria sqarojnë se për nevojë të hetimit mund të ketë dhe një ballafaqim mes Florenco Hoxhës dhe Fredi Alizotit. Ky i fundit në dëshminë e tij thotë se video është më e gjatë se aq dhe se ai nuk ka qenë në dieni se po filmoi nga Hoxha. Për këtë çështje prokuroria ka marrë në pyetje edhe drejtorin e policisë së Fierit Albert Nushi, i cili ka deklaruar se ishte ai që shoqëroi Fredi Alizotin në prokurorinë e krimeve të rënda, pasi e konsideroi situatën të rëndësishme. Mësohet se prokuroria do të marrë në pyetje në ditët në vijim edhe deputetin socialist Taulan Balla që përmendet në video. Task Forca e kundër korrupsionit ka kallëzuar ish kreun e Inspektoratit Kombëtar të Punës, drejtuesin aktual të degës së Durrësit. Në takimin e përjavshëm me koordinatorët e bashkëqeverisës, kryeministri Edi Rama u ka kërkuar qytetarëve që të denoncojnë çdo rast abuzimi me detyrën të zyrtarëve. 10-15 herë shkuar dhe nuk më zgjedhën. Punojësit e hipotekës së Lushnjës që kanë abuzuar me detyrën dhe nuk e kanë pajisur me certifikatën e pronësisë që i takon familjen Dako nga Divjaka, kryeministri thotë se do të hetohen në mënyrë administrative, por sipas tij për çdo njëri nga punojësit e administratës publike që bëhet pengesë për dhënien e shërbimeve publike për arsye korruptive, do të kërkohet kallëzim penal. Në koalicionin e partive, njerëzit që nuk janë të lidhur drejt për drejt në tepsin e partisë janë të shpërfillur, ndërsa në koalicionin
bashkëqeverisës me njerëz të zakonshëm, çdo njeri i zakonshëm e ka fuqinë ta bëjë ministrin aleatin e vet për të shkuar drejt tek problemi në një zyrë të administratës. E pikërisht pas denoncimeve në portalin e bashkëqeverisjes, Task Force e drejtuar nga Ministra e Drejtësisë ka kallëzuar penalisht ish-kreun e Inspektoratit Qendror Tetor të Punës, si dhe kryeинspektorin aktual të kësaj zyre në Durrës. Dyshohet të ketë kryer veprën penale të shpërdorimit të detyrës me veprime dhe mosveprime në shkelje të hapur të ligjit, shkelje në procedurën e prokurimit me objekt digitalizimi i arkivit të Inspektoratit të Punës dhe Shërbimeve Shoqërore. Pas kontrollit vetëm në këto dy zyra, Task Force ka propozuar 24 masa disiplinore dhe 9 shkarkime nga puna. Nga strukturat e policisë janë proceduar 27 persona për vepra të korrupsionit, 4 prej të cilëve të arrestuar, ndërsa nga kontrollet në burgjet e Vaçarit, Lezhës, Fierit dhe Sarandës janë marrë masa administrative për 20 punonjës. Për 2 të tjerë në burgun e Vlorës është kërkuar dhe procedim penal. Mjekët e qendrave shëndetësore denoncojnë presionin që kanë për të realizuar numrin e kontrolleve të check-upit. Emisioni investigativ Stop ka zbuluar ndryshimin që është bërë kontratës, në të cilën parashikohet gjobitja e mjekëve që nuk arrin të realizojnë normën e vendosur. Të gjithë mjekët e qendrave shëndetësore janë vënë përpara një detyrimi të ri në kontratën e punës prej janarit të këtij viti. Mjekët e familjes duhet të përmbushin një numër të caktuar kontrollesh të njohura si analizat e check-up. Në bazë të ligjit, ky kontroll është sipas dëshirës për qytetarët nga mosha 35 deri në 70 vjeç, por sipas një investigimi të emisionit Stop në televizionin Klan, po ushtrohet presion te mjekët. Është një normë që është vendosur, nëse se arrin këtë pastaj, gjobitet një. Gjobitet? Po, mbi çfarë bazë gjobitet? Sepse është një pikë e kontratës edhe nuk e ke realizuar. Unë për veten time, për 6 muajin e parë, jam gjobitur 30.000 lekë, nuk e kisha realizuar 100%, kisha arritur 70% të vjetra, 30.000 lekë, por për 3 vjetë unë 500.000 lekë kam rrotën. Jemi pak a shumë të shqetësuar në këtë drejtim, në një farë presioni, si mund të themi, sepse nuk e realizojmë dot, është e vështirë. Por një penalitet i tillë në kontratë nuk parashikohet në kodin e punës. Në fondin e sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor nuk dhanë një përgjigje. Ndërsa Inspektoriati i Punës premtoi ngritjen e një grupi të posaçëm që do të verifikojë të gjitha pikat e kësaj kontrate. Tenderi i check-upit u lidh 4 vjet më parë dhe kompania fituese paguhet 2.1 milion euro çdo vit, pavarësisht numrit të analizave të kryera. Partia Demokratike ka reaguar me njëherë pas denoncimit në Stop, duke paralajmëruar se do të anulojë koncesionin e check-upit, duke konsideruar një koncesion të korruptuar dhe të dështuar. Denoncimi i Partisë Demokratike u provua i vërtet mbrëm, kur emisioni Stop publikoi dëshmi të mjekëve që janë gjobitur, sepse nuk kanë punuar mjaftueshëm për koncesionin korruptiv të Edi Ramës. 27% e shqiptarëve rezultojnë me letra që të kenë kryer analizat e check-up, ndërkohë që klientja dhe sponsorizuesja e Edi Ramës, Vilma Nushi, paguhet me miliona euro, sikur check-upin ta kenë kryer të gjithë shqiptarët. Partia Demokratike është vendosur të anulojë çdo koncesion të dështuar. Kjo deklaratë e Selisë Blu, që sipas kryeministrit i del kundra kontrollit mjekësor falas, është shembulli i 2 fytyrave kuptimplota të një opozite që ka humbur bastin me të ardhmen dhe ka mbetur pengi një politike të dëshpëruar, dyftyrësie e shterpësie, shkruan kryeministri Edi Rama në rrjetet sociale. Shqipëria një përmirësim në indeksin e konkurrueshmërisë globale të publikuar nga Forumi Botror Ekonomik. Vlerësime pozitive ka marrë reforma në administratën publike dhe ajo e pronës, por në rënje është indeksi krimit organizuar dhe pavarësisë së gjyqësorit. Shqipëria ka fituar 4 vende në indeksin global të konkurrueshmërisë, i cili publikohet çdo vit nga Forumi Ekonomik Botror. Vendimi renditet i 76 mes 140 ekonomive botrore për vitin 2018, ndërsa një vit më parë rankohej 80 në renditjen e 135 shteteve. Në 4 shtyllet kryesore ku e para janë institucionet,
Shqipëria ka patur përmirësime, por kjo ka ardhur vetëm si rezultat i përmirësimit të komponentëve të rasteve të terrorizmit, reforma në administratën publike dhe përpjekjet e bëra për të mbrojtur të drejtën e pronës. Elementë të tjerë të rëndësishëm brenda shtyllës së institucioneve kanë shënuar rënje. Krimi organizuar është rritur, duke u renditur në vendin e 108 në botë, ndërsa për pavarësinë e gjyqësorit, indeksi sërish shënon rënje dhe çon Shqipërinë në vendin e 126 mes 140 shteteve. Dobësi të tjera shihen në fushën e infrastrukturës, ku rënje vërehet në cilësinë e rrugëve dhe lidhjen me aeroportet. Në pikën e infrastrukturës aeroportuale, vendi ynë është sërish në fund të listës së ekonomive botërore. Shqipëria renditet e para në botë vetëm në lehtësinë e punësimit të personave të huaj, ndërsa ka përmirësuar indeksin për jetëgjatësinë e shëndetshme. Vendi ynë ka lënë pas në renditje Maqedoninë dhe Bosnjën, por është pas Serbisë dhe Malit të Zi. Të parët në botë për konkurrueshmëri janë Shtetet e Bashkuara, të pasuara nga Singapori, Gjermania dhe Zvicra. Në të ardhmen, rrugët që do të bëhen me pagesë do të administrohen nga një kompani shtetërore, ndërkohë ministri Damian Gjiknuri ka prezantuar edhe një aplikacion të ri të quajtur Rruga Digjitale, ku qytetarët mund të denoncojnë të gjitha problemet që hasin në akset kombëtare. Qeveria është duke punuar me Bankën Botërore për krijimin e një ndërmarrjeje shtetërore, që do të bëjë menaxhimin e rrugëve të cilat do të jenë me pagesë. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri tha se në të ardhmen rrugët të cilat do ndërtohen me fondet e buxhetit të shtetit, por që për kalimin do të vendoset tarif, nuk do të lejohet që mbledhja e taksës të bëhet nga kompanitë private, por nga një drejtori shtetërore. Do të kemi rrugë të tjera, të cilat kontribuesi të mund të kontribuojë me pagesë për mirëmbajtjen e rrugëve. Këto para të administrohen nga autoriteti rrugor shqiptar. Sqarimet kreu infrastrukturës i bëri gjatë prezantimit të projektit Rruga Digjitale, aplikacioni i cili do të ndihmojë për të denoncuar në kohë reale problemet që hasin qytetarët me infrastrukturën rrugore. Drejtoria për Shqipërinë e Bankës Botërore shpjegoi se përmes denoncimit me foto të një aksi rrugor problematik apo të një padrejtësie që u bëhet qytetarëve për shpronësimet, kompanitë e mirëmbajtjes së rrugëve dhe autoriteti rrugor tashmë duhet të reagojnë në kohë reale. Duam që të kemi një nivel të lartë të pjesëmarrjes së qytetarëve dhe të shpërndarjes së informacionit për problemet që ka infrastruktura rrugore. Kjo do të na ndihmojë të rritim transparencën dhe të luftojmë korrupsionin. Përmes këtij aplikacioni, autoriteti rrugor do të monitorojë në kohë reale mënyrën se si do të zgjidhin problemin kompanitë që janë kontraktuar për të mirëmbajtur rrugët. Nëse denoncimi nuk do të zgjidhet ose do të marrë më shumë kohë se duhet, firmave do t'ju hiqet kontrata e mirëmbajtjes. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Durrësi dhe Vlora janë qytetet me numrin më të lartë të denoncimeve për dhunën ndaj grave, ndërkohë shifrat japin një tjetër panoramë për Dibrën dhe Kuksin, pasi shumë gra ende refuzojnë t'i drejtohen gjykatës. Fenomeni i dhunës në familje vijon të rritet në shoqërinë shqiptare. Sipas të dhënave të Instat, qarku i Durrësit mban numrin më të lartë të dhunës ndaj grave me 32 të tilla për 10.000 banor, i ndjekur nga qarku i Vlorës me 27 të tilla për 10.000 banor, dhe më pas vjen Tirana, Berati dhe Elbasani. Qarku i Dibrës dhe i Kuksit ka numrin më të ullët të grave të dhunuara. Denoncimet në polici tregojnë realiteti i dhunshëm ndaj grave dhe realiteti tjetër që gratë po fillojnë të flasin. Vetëm në policinë e Tiranës gjatë këtij viti janë regjistruar 40 denoncime më shumë se 2017 të grave për dhunën e ushtruar. Ne marrim në kontekstin pozitiv, sepse dhuna ekziston, ka shumë gra që e agravojnë situatën e tyre duke e lejuar dhunën të shkojë deri aty sa që ajo shpeshherë u ka marrë dhe jetën. Mos themi pastaj që gjymtojnë, që nxihen, që rrihen aq keq sa që detyrohen të shkojnë në prokurori. Por jo në çdo rast të dhuna në familje dhe kryesisht ndaj grave denoncohet. Grupi i vajzave dhe grave të reja e deklarojnë, flasin, denoncojnë, trokasin kudo, nuk kanë turp, e ngrenë zërin.
gratë mbi moshën 40 vjeç, le themi, 50 vjeç sidomos e kemi dhunë shumë, edhe mbas 40 vjet martesë, 30 vjet martesë. Ato e kanë për turp thonë, po janë bërgjyshe. Ndonse të pakët në numër, edhe burrat kanë denoncuar dhunën e ushtruar ndaj tyre. Sipas të dhënave të siguruara nga televizioni Klan, më shumë se gjysma nga 400 denoncimet e grave në polici kanë marrë urdhër mbrojtja. Rajoni i Krimes në Rusi është tronditur si pasojë një shpërthimi i cili deri tani ka shkaktuar 17 viktima. Sulmi ndodhi në mesën e një kolegji dhe dyshohet se është organizuar nga element terrorist. Të paktën 17 nxënës të një kolegji humbën jetën dhe rreth 50 të tjerë mbeten të plagosur si pasojë e një shpërthimi në rajonin e aneksuar të Krimes. Gjëra ndodhi në komunën Kerç, në afërsi me Rusin. Mediat vendase raportojnë se shpërthimi ndodhi në mensën e Institutit Arsimor, në një orar teje të populluar nga nxënësit. Dyshohet se bomba mund të jetë futur në shkollë nga një prej nxënësve. Hetuesit janë përqendruar në disa pista, por më e mundshme është ajo e një sulmi terrorist. Kremlini urdhëroi dërgimin e një sije antiterror në vendngjarje, që prej aneksimit të Krimes nga Ukraina në 2014, rajoni jugor është kthyer shpesh në vend tensionesh. Rasti i fundit ishte shkëputja e kishës së Ukrainës nga Patriarkana e Moskës dhe bashkimi i saj me Patriarkanën e Stambollit, një vendim që mori mbështetjen e Departamentit Amerikan të Shtetit, por u dënua fort nga kisha ruse. Kanadaja ka legalizuar shitjen dhe prodhimin e kanabisit, sipas edhe premtimit të bërë nga kryeministri i vendit, ndërkohë dyqanet të cilat të shesin marijuanën u hapën mesnatën e të mërkurës, megjithatë shqetësimi ngelet i lartë për shkak të ndikimit që do të ketë në shëndetin e njerëzve, por edhe në siguri. 8, 7, 6, 5. Kështu e pritën kanadezët hapjen e marketit të parë të kanabisit. Blerësi i pari marijuanës nuk i fsheh emocionet. Ndihem shkëlqyer. Ky akt përfundon sonte, sapo hym në histori. Radhë të gjata u pam pas mesnate në pikat e shitjes. Kanabisi ishte legalizuar në Kanada prej vitit 2001, por vetëm për kurime mjekësore. Vendimi për legalizim masiv është një premtim i kryeministrit Justin Trudeau. Megjithatë, shqetësimi mes qytetarëve dhe autoriteteve mbetet i madh për ndikimin në shëndet dhe në sigurinë publike. Tashmë që kanabisi është legalizuar në Kanada, ngrihen pikpyetje rreth 500.000 të dënuarve për posedim të lëndës narkotike. A do të amnistohen ata? Qytetarët e Fierit do të kenë mundësi të gjejnë produktet më të mira elektroshtëpiake në dyqanin e ri Go Electronics. Nga data 17 deri në 21 tetor do të ketë deri në 53% ulje për të gjitha produktet. Go Tech Electronics ka hapur dyert edhe në qytetin e Fierit. E para njerë ta gëzoni, fini të lumtur dhe pas që punë me bollek. Pa tjetër gjë jam i kënaqur, sepse ti shërbesh komunitetit, aty ku është komuniteti është gjëja më e madhe, gjëja më e mirë. Rrjeti elektroshtëpiakeve dhe produkteve nga kompanitë lider të elektronikës do të sjellin për qytetarët e Fierit markat më të mira me çmimet më të favorshme. Produktet me cilësi më të mirë ndërkombëtare të markave të ndryshme, Holton, Ariston, Indesit, Hyundai, kështu me radhë për të gjithë elektroshtëpiake dhe produktet elektronike. Për 5 ditë me radhë, Gotek vjen me super oferta dhe ulje deri në 53% për çdo kategori të produkteve dhe markave prestigjioze. Nga data 17 tetor deri në 21 tetor në rrugën Penelopi Piro, lagja 29 nëntori, në Gotek Electronics, aty ku është vërtet më e mira. Cilësi, çmim, garanci dhe shërbim, të gjitha në Fier me Gotek. Siç ju njoftuam në fillim të këtij edicioni, ju ftoj të ndiqni intervistën e plotë të ish kryeministrit Sali Berisha, ku flet për marrëveshjen detare me Greqinë, por edhe zhvillimet aktuale politike. Zoti Berisha ishte premtuar që marrëveshja me Greqinë për kufirin detar do të përmbyllen në muajin korrik. Por duket se kjo çështje ka kaluar në kalendat greke. Zëra në Athinë, dhe këtu i referohem ministrit jashtëm grek Nikos Kocias, por edhe zëra brenda maxhorancës
thonë se pengesë për finalizimin e kësaj marrëveshje është presidenti Ilir Meta. Si e komentoni këtë stepje të kreut të shtetit? Së pari, kjo përbën një padi që qeveria shqiptare, në fakt anti-shqiptare, i bën institucionit të kreut të shtetit të Shqipërisë për qëndrimet e tij kushtetuese. Fakti që të dy qeverit bëjnë të njëjtën akuzë fakton dhe njëherë se kanë një pengesë të cilën duhet ta kapërcejnë për të realizuar marrëveshjen më anti-shqiptare që nga Kristaq Zografi gjerë tek Edvin Kristaq Rama. Është negociuar në mënyrë absolute antikushtetuese. Tre takim kanë bërë që në takimin e parë, pala greke i ka deklaruar në tovolinë palës shqiptare se ne nuk njohim vendimin e gjykatës kushtetuese. Që në këtë moment çdo negocim i bazuar në mosnjohjen e vendimit të gjykatës kushtetuese është fund e krye antikushtetues. Pala shqiptare duhet të ngrihej nga tovolina dhe t'i thoshte se negociatat morën fund. Ne qëndrojmë me të gjithë qenien ton prapa vendimit të gjykatës kushtetuese. U bë një akt i pashemullt antikushtetues me marrëveshjen që pala greke i ka dorëzuar veglave të tyre shqiptarëve në negociata. Shqipëria humbet të paktën 1300 km2 det. Humbet të gjithë pjesën e rezervave të trilionave të naftës dhe të gazit të njohura tashmë botërisht. Burimet të brendshme të delegacionit më thonë se këtu ka ardhur pasi në takimin e dytë pala greke është ofruar të bëjmë zgjidhje politike dhe jo tekniko-juridike. Zgjidhja politike që Greqia kalon nga 6 në 12 milje dhe pastaj do t'i japun palës shqiptare disa rënishte dhe ujrat pa vlerë. Pala greke ka të drejtë të kalojë në 12 milje, po jo në proces ndarje. Në ndarjen me Italinë ka qëndruar me 6 milje, me Turqinë është me 3 deri në 6 milje. Nuk kalojë në 12 milje gjatë marrëveshjes së parë. Ka një kapitullim të plot pa kushte të Edvin Kostaq Zografi dytë dhe Ditzi Bushatit që duket se është totalisht në këthetrat e Kociasit. Zoti Berisha, qeveria deri më tani nuk ka bërë transparencë në lidhje me negociatat. A jeni ju në dieni të ndonjë drafti mes palëve dhe çfarë ndryshon nga vija e marrëveshjes arritur nga qeveria juaj në 2009? Jam në dieni plotësisht. S'ka draft, s'ka ndërzuar dot gjë këta. Këta kanë dorëzuar diçka që u ka servir pala greke nëpërmjet skapit dhe agentit të famshëm Meçollare, agentin e dy shërbimeve të huaja. Ka çuar propozimin që ta bëjë general për shërbimet që u ka bërë të tjerëve. Drafti është tërësisht marrëveshje palës greke. E deklaruar publikisht nga ata në tovolinë që kjo është një zgjidhje politiko-juridike. Nuk ka zgjidhje politike në çështjen e detit, është zgjidhje juridike, duhet bazohet në traktatin e detit në të drejtën ndërkombëtare. Përveç tjerash, pala greke ka deklaruar nuk njohim ligjin e kufirit që keni miratuar në vitin 2016. Edhe kjo është një poshtrim për qeverinë shqiptare. Në më shumë se 5 vite qeverisje, kryeministri Rama nuk e ka vizituar asnjëherë Athinën, ndërkohë që pretendon se do të arrijë një marrëveshje historike që mund të zgjidhë problemet me fqinjin tonë jugor. Si e shikoni sot marrëdhënien mes Tiranës zyrtare dhe Athinës zyrtare? Janë marrëdhënie vasaliteti të turpshëm dhe marrëdhënie të cilat nuk mund të kenë as perspektivë dhe as të ardhshme. Edi Rama u sul në mënyrë të padenjë me fqinjin ton jugor sapo erdhin pushtet. Por pastaj kur ata i nxorën letrat nga të para tek Balili, Edi Rama u mori përsipër dorëzimin e mijëra kilometrave det dhe të zonave ekonomike, të zonave të nafzës dhe gazit në detin Jon. Por edhe qeveria greke nuk duhet të mbjellë far konflikti. Ekzistojnë të gjitha për të përmirësuar marrëdhëniet njëra me tjetrën dhe arrit në marrëdhënie shumë të mira miqësore. Kapja e paketës tout ou rien e tërë ose asgjë, all or none, është një marrëzi, një megalomani e Kociasit, e diplomacisë greke dhe një idiotësi e pafalshme e qeverisë shqiptare dhe diplomacisë shqiptare. Faleminderit. Lutem.
Dhe këtu kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që na ndoqët.